Mi më bërma të ndërruar shikoj sa dy të njihemi me kushtet e moti që sëllë. Kjo fundjave cilat do të ketë këthilime, vërën të shpeshta, reshje të pakta të shtunën, reshje kërësishë ditën e djelë në mbrëmje në fakt edhe gjatë ditës e hënë. Do të kemi rënjët të temperaturave vetëm ditën e hënë, nuk ndryshojnë temperaturat e fundjave, së rëgjë minimum për 2 gradës në zonat malore, 22 gradë Celsius maksimumi përgjësisht për ditën e shtunë, por edhe për të djelen, era do të fri me her pasere fort me drejtimi jugar. Ndërsa, shfaqen qytetit të Borës gjatë ditës së hënë mbi 1200 metra lartësi nga niveli i detit. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesërme do të kemi kthjellim të shkurtra, vranësira të shpeshta në të gjithë shtrirën e territorit shqiptar, ndërkohë vranësira do të jenë disi më të dukshme fillimisht në skaj veri dhe jug, dhe më pas në të gjithë territorin shqiptar, megjithatë nuk pritet rreshje gjatë paraditës. Termometri i nortë mëngjesit, sikundër tham, nuk sjell si ndryshime në Shqipëri, do të kemi një minimum prej 2 gradësh në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri mëngjesit situatet nga 6 në brinsit të teritori dhe në 10 gradë Celsius në segmentet saktuarët të brigdetit shqiptar. Në pjesën e 2 të ditës kemi shtim të vranësirave në të gjithë teritorin. Me gjatë të vranësira, disi më të zhvilluar do të ketë kërësish në zonat jugore dhe më pak një qëndër, aty ku pritën dhe momentet shkurtra me pika shiu, bët fjalë për reshtet të papërfilqme. Termometri në orte me zditës do të shënoj një rritje krejt të letë dhe kërësish në zonat juk përndimore ku i afrojmë 23 gradve, por përgjësish rrët një maksimum për 22 gradësh në shkallë Ondi, ndërsa në zonat malore, maksimumi në shumë pranë 17 grade, por qëfar do të ndodhë për 3 ditët në vijim? Edhe dita e djelim, betet në kurset e motit pa i qëndrueshëm, vranësirat janë më të shpeshta dhe reshjit e shqilt janë të pakta të gjatë pjesës e partë të ditës, nësa vënë në mbrëmi kemi rebesheva të shkurtre, në veri dhe veri përendim të teritorit, është filimi së anës i cili sil rebeshe më të shpeshta në të gjithë teritorit shqiptarë, si kundër dhe reshjit e dëborës, mbi 1 metrë lartësi nga nivelli i detit. E marrë asil kthillim të kushteve të motit ndërsa fusha termike Vion me një rënje gjatë ditës së hënë, ndërkohë rënja theksohet gjatë ditës së martë kryesisht në orët e mëngjesit ku termometri zbret lehtësisht në vlera negative. Por çfarë do të ndodhë në gatishullin e Ballkanit? Konkretisht Malizi, Kosova dhe Macedonia e Veriut për 24 orë në vim paraqiten me kthjellime, vranësia të shpeshta dhe prezencë rreshe por vetëm në zona të izoluara, rishfaqjen rreshe të dëborës në Malinezi, në zonat e thella malore, por përgjithsisht priten momente të shkurtra me rreshje në sasi të pakta të shiut për Malinezi, edhe Kosova do të mjaftohet me momente të shkurtra me pikashiu në veri, por edhe në zonat perëndimore, në zonat e thella rishfaqje dëbora edhe për Kosovën, ndërsa Maqedonia e Veriut do të mjaftohet me vranësia të shpeshta gjatë gjithë ditës së shtunë, po ashtu edhe ditë E djel, do të reshet, vin, ditën e djelë, ndërsa rishit do t'jen të pakta. Rishit vinë ditën e djelë në Malinezi, gradualisht edhe në Kosovë dhe Macedoninë e Veriut. Qëfar do ndonë në fushën termike? Nuk kemi ndryshime të vlerave termike edhe në rajon, një rritje të letë në orët e mesditës, rruet një minimum për e minus 2 gradës për Malinezi, maksimum i një gjitë në 21 gradës Celsius mes ditën e sështunës. Kosovë do të rruaj një minimum për e 0 gradës, nërsa maksimum 16 gradës Celsius. Edhe Macedoninë e Veriut do të qëndroj në vlerave minimale rrë 0 gradë, nërsa maksimum i do të ngjitet në 17 apo 18 gradë Celsius. Të edhim një vështrim edhe në shkallë kontinenti, cila do t'inë kushtet e motit për ditën e nesërme. Kemi këtë jelimit dhe vërënsiat të shpeshta në pisën më të madhe të Europos, dhe kryesisht zonat përindimore të Europos, por edhe i qendra e Europos paracit me vërënsiat të shpeshta. Dhe kemi një fokus a aktivitetit atmosferik në zonën e Alpëve, ku të të kemi herë pasere e rebesha vatë shkutra, si kundër dhe reshi edhe në mezdehu qëndror, e njëta situat paracitet edhe për gadishtën e Balkanit, kryesisht të dilëm, por mësë shumë të ditën e hënë në veri të Balkani dhe gradualisht në të gjithë shtrinë e Balkani dhe në skaj me jug Qëfar do ndodhë me vlerat termike në Europë, nuk kemi ndryshime shumë të theksuara, kemi një rënje të letë të vlerave termike në mëngjis, por edhe në mesdit në veri përëndim, por edhe pjesërish në zonën e alpër, ku do të ketë dhe reshqit dhe borë, ndërsa kemi vetëm një rënjë të letë të temperaturave në pelgur në mesdheut, me gjithë do të jenë prezente pjesë më të madhe të së djelës, por edhe të hënë. Ky është parashkimi motit për këtë fundjavë, bashkë me rëpafshe.